Kryeministri Edi Rama ka vijuar turin e gjelbërt në Lezh, ku prezentoi kandidatin e Partisë Socialiste për kryebashkiak Pierin Dreun, i cili kërkon një mandat të dytë. Duke vlerësuar drejtimin e bashkisë së Lezhës nga Dreu, Rama u bëri thirrje qytetarëve ta mbështesin dhe të mos kthehen pas e qyteti të mbetet në duart e hijeve të së shkuarës. Pa konceptueshme që me dorën e tyre të shkojnë edhe ta çojnë votën që qyteti të izolohet, siç është izoluar ai i pari i tyre, që vjen vërdall me një vul në luret balit si person non grata, edhe ju premton shqiptarve çudira që nuk i bëri kur s'kishte as damkën. Dy hije që janë turp për Shqipërinë. Edhe që duan të kapin, çat kapin, që t'i tregojnë botës që duhet kaloni nga ne këtu në Shqipëri se jemi ne këtu. Për kryesocialistin Edi Rama, Berisha e Meta nuk mund të zgjidhin shqetësimet e qytetarëve, pasi kanë problemet e tyre me drejtsinë. Si mund të zgjidhin probleme njerëz me probleme? Ata kanë problemet e tyre. Që do t'i zgjidh drejtësia, duan pengje, kanë dalë për të marrë pengë këtë bundën. Dhe kujtojnë që sa më shumë njerëz marrin pengë, aq më shumë do kenë fuqi të negociojnë të ardhmen e tyre. Rama i kujtoi qytetarëve të Lezhës reformën për rritjen e pagës, ndërsa theksoi se ambicia është që të ardhurat për frym të jenë 10.000 euro në vit. Ironisë se kryesocialistit Rama nuk i shpëtoi dot as kandidatin Dreu. Ky ka të vërtetën që nuk rrit dot pa bot drejtorin e policisë kur shef për i gjoj që nuk shkon rrugë. Nuk i kemi sjell në i dëm. As ti vendi, as saj pune. Përkundrazi, kemi bërë më shumë se tjerët. Në garën për zgjedhjet vendore të 14 majit, Pierin Dreu do të ketë përballë kandidatin e koalicionit Meta Berisha, Pashk Gjoni.